Në një kohë kur operat dhe skenat teatrale janë mbyllur, projektet online dhe format të tjera të artit po marrin jehon. I tillë është edhe albumi i ri që premton të nxjerrë në treg më 25 shtator, sopranoja shqiptare Ermonela Jaho. Ai titullohet Anima Rara dhe është një jehon për një nga zërat më të mirë lirik, Rosina Storcio. Sopranoja shqiptare shprehet entuziazëm për këtë projekt dhe tregon përmes rrjeteve sociale se ka mësuar shumë në këtë rrugtim artistik. It's not only about the Traviata or Madame Butterfly. Nuk janë vetëm Traviata apo Madame Butterfly, pjesë të njohura e të famshme të kulturës operistike, por ka edhe shumë të tjera që meritojnë këtë vëmendje. Edhe në këtë eksperiencë po mësoj shumë gjëra të reja. Ka materiale që po i studioj për herë të parë. Dhe më duket vetja si studente tani. Është një eksperiencë kaq e bukur të të mësuarit si studente, pas 25 vitesh, të kesh të njëjtën dëshirë për të zbuluar gjëra të reja. I don't know another soprano. Nuk një asnjë soprano tjetër të performoj një repertor të till në një mënyrë kaq ekspresive sa Ermonela Jaho. Ajo është një nga këngëtaret më serioze, më të përgatitura që kam njohur në këtë repertor. Në Anima Rara, Ermonela Jaho interpreton 14 arje të cilat në një orë e 10 minuta, cilin muzikën klasike më të vlerësuar në botë.